kampionatë evropian. Jam kogja shumë kështu në rrjedha. Pasporë e qelje dirë në e thejeve, që? Jo, e qelëm. Ka gjithë qelë. Se me pasë të tani, se shahur bashkë me qëtë disponim. Kampionatën kështu bëjë i mire kom për cilë, po është shumë interesant ky kampionat për mu. Komtarët mdoja, lojra dvogla, dopta, edhe po thëmë kështimi kështu komtarët vogla, në thojza se s'ka ma komtarët vogla, po lojrat më dha. Dhe më thonë, jena të shmitarë po shumë këto ekipet që nështë ta na e kemi po si në plan dytë. Po filloj prej Zvitrës, prej Turqis, po e shumë, dhe më thonë, i farë shpirti luftarak mrena ekipës ku së cili, dhe më thonë, angazhohet edhe e shë një farë energjie që përqohet, dhe më thonë, lojtari, tek lojtari, jo për shamëll, që thonë, ana, pak ma popullore me lonë lëqë, nëse për shumë kam e dikush mrava me në rështë tjetëri që e zavendësat, jeshtë në shta që kjo shpiz që po i mungën edhe komtarës Kosovës që dhe më thonë sa ma pak fjallë, sa ma shumë punë, ka pas edhe komtarë e tjera që në shta kërë veç e kemi po si Gjorgjia për shumë, kemi thonë kjo me siguri lojën e parë dhe ashtu po diti me bo problem Spanjës dhe shumë komtareve tjera. Dhe më thonë, me një fjallë komtare të vogla, pra po thonë, thojza, lojra shumë të mdha. Jemi kanë të shmitare dhe për Slovenijnë dhe për Austrinë, super lojë kanë bërë, Slovakia, po ashtu. E thjeshtë, ma shumë e kom shiju me këto komtare, se këto prishmërit e Spanjës, e të Francës, e tjere, e tjere. Po pse, e pse pëndut një gjë tjilë, qëtu është? Këtu është dilema, pëse? Kjo ndoshta këtu gabimet e pakta që po i bëjnë, apo? Po ndoshta edhe kjo presioni i madhë duke e pri që shumë do të pri këtu në komtarëve me marë, edhe po përfitojmë këto komtarët, për shumëll që kanë është ma pak presion, edhe thjeshtë po shije që po e lojnë një lojnë kështu matë në mbëllë të do me thonë, thjeshtë po avanca në është ta një zera dhe po mbyllën. Se thjesht qashtu po dojnë me deportu, kurse këto komtare tjera po lujnë ashtu s'po kursehen me një fjallë, thjesht po bojnë futbol bukur, s'kanë qka upin me një fjallë, po bojnë futbolin e mirë, po bojnë akcione, po bojnë shansa, po bojnë golla, nashta ju mungën ajo eksperienca e duhun, mirë po nasë si shikus, po marëm shumë ma shumë knatësi kër pishyrum këto. Me tonë drejton, për shambull, kom pritë shumë a shumë prej Francës, po heqë kështu për farë ndjenje, kër e këshyri, së më bënë kur gjë. Spanjën ashtë ta e këna pritë ma shumë me konë kështu ma atraktivë, që shimi mësuna me po. Po edhe Spanjallë deri dikon, nuk është që shë kemi pritë na për Spanjën. Për Portugalinë, tash e di se i kom përcjellë emisionet, ju kom përcjellë dhe juve, e di që i keni diskutu pëthuj se gati për krejt lojtartë. Ronaldo. Edhe për Ronaldo në për krejt se di, dikosh pëthat jo mosha, anë i knej, vetë prezenca e ti në anë fush, dhe më thonë është, dhe më thonë një farë vullneti për ketë ata lojtartë që janë brenda në shtadhaj që ekonomi, që dresat jo bjene, dhe ajë është një motivum kërë është Ronaldo.